Të krishterët ortodoks këtë të diel kujtojnë thirrjen dhe ftesën që u bëri Krishti dishepujve të tij, Petros, Andreas, Joani dhe Jakovit, I cili u thot, e janë pas meje dhe do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Kjo ftesë është aktuale dhe sot. Zoti Krisht I fton njerëzit në shpëtim, I fton besimtarët e tij të ndjekin atë dhe të bëhen dishepujt e tij. Ungjilli I sotëm I fton të gjithë njerëzit jo vetëm t'i besojnë Perëndisë, por edhe ta ndjekin atë. Ka ndryshim të madh midis të besuarit dhe të ndjekurit. Kur besimtarët pranojnë të ndjekin Zotin dhe fjalën e tij, do të thotë se pranojnë vullnetin e tij në jetën e tyre dhe do të ndryshojnë mënyrën e të jetuarit. Që të pasosh Krishtin dhe shembullin e tij do të thotë se duhet të duam si teshi ai. Pa interes. Duhet të falim siç fali ai, pa kushte. Të shërbejmë siç shërbeu ai, me vetë sakrifikim. Të ngushëllojmë të tjerët siç bëri dhe ai. Dashuria për Perëndin kalon nga njeriu I një afërm. Kjo dashuri kërkon të kapërcejmë smirën, inatin, zemërimin, individualizmin, paragjykimin, egoizmin dhe t'i duam të afërmit tam pa paragjykim. Mesazhi kryesor I ditës së sotme I fton besimtarët të ndjekin shembullin e Zotit, I cili e transformon jetën e njeriu dhe e mbush me hirin hyjnor.